Zonja dhe zotri, po e njohim me pasqyrën e shtypit për ditën e sotme, e martë 14 shkurt 2017. Nisim me gazetën Panorama dhe kryetitullin e saj. Pagesa për pensionin, rritet rroga minimale, kategoritë që preken. Qeveria bën gati rritjen e pagës minimale për të gjithë të punësuarit, kategoritë që do të preken dhe sa bëhet pagesa për kontributet shoqërore. Shkrim në faqen 7. Fotot me Petro Koçin. Kiço Mustaqi, isha në festën e divizionit, gabim që supermend Enveri. PD denoncon rikthimin e byrotistëve, i shefi i shtabit Kodheli shtroi dark mirënjohjeje për ne. Në faqen 4. Opinione nga Samir Epishti. Trump dhe madhështia e gjykatave amerikane, në faqen 16. Nga akademik Ali Aliu. Replik me Mark Markun për dritroa gollin, në faqet 14 dhe 15. Hetimi, dëshmia e policëve për grabitjen e parave të BKT, si na qëlluan, në faqet 10 dhe 11. Gjykata shpall pa fajsi për 10 akuzuarit e hakmarjes, shpallën të pa fajshën vëlezrit Shyti për Berishën, Stafalim në faqet 2 dhe 3. Ministri i Financave në Parlament, shtyrja e amnistis Ahmetaj, do të përfitojnë edhe emigrantët, shkrim në faqe 9. Humor në kuvend, avokatja e shtetit të arrestohet zëvëndës kryetari i Partisë Demokratike, shkrim në faqen 6. Suplement, shkaqet e humbjes së dëgjimit të të moshuarit, sigurohet në faqet 17-20. Do të ecim me gazetën shqiptare. Vëllezrit Shyti, Saliu do të paguaj, se falim. Apeli jep pafajsin për hakmarjen për drejtësi, akuzat për 10 vet të pabaza. Flasin Orik dhe Lajrt Shyti, a i në qatë desoj për dhunshëm. Ndihemi mirë që u tha e vërteta dhe u vendos pafajsia. Reagojnë Berisha e Basha, pas kësa i goditje e të rënda i ligjit është Edi Rama, në faqe 2 dhe 3.
Zjelizimet në mjekësi, pikët e 276 kandidatëve. Më 20 shkurt, konkurentët do t'i nështrohen testit pranë agjensisë kombëtare të provimeve. Veçaj, do pranohen 186 vet, për zgjedhja në bazë të ligjit të ri për arsimin e lartë në faqen 15. Rivlerësimi 30.000 shtëpive, çmimet në Tiranë dhe në Qarqe, afati shtyhet deri më 31 maj 2017. Ministri i Financave, qytetarët duhet të kursejnë 156 miliard dollar me taksën e tatim fitimit, shkrim në faqen 9. Vite pas propozimit, viti 1997, pse kërkuan deputetët e Partisë Demokratike dorëheqjen e qeverisë Meksi, shkrim në faqen 8. Lum bledh ministrat, negociatat me bashkimin Europian. Dënoni funksionarët për korupcion, shkrim në faqet 4 dhe 5. Fotot e objektit, gërmimet në durrës, muret janë të konakut të Prinz Vidit në faqen 16. Hetimet, grabitja në Rinas, autorët dyshohen të jenë Kosovar. Tahiri, bëni durim në faqen 11. Intervista. Pato startari, si u vod muzeu arkeologjik, kërkuam armë të mbronim. Opinioni ditës, aleatët e fuqishëm të Edi Ramës, në faqen 21. Tjetër opinion. Humbja e gollit, nostalgji për diktaturën dhe rehabilitimin e saj. Kemi përfunduar me gazetën shqiptare, do të ecim me gazetën shekullit. Gaxhaj, ju rëfej politikanët e 97-ës. Intervista ekskluzive. Kush i armatosi bandat në vitin e piramidave financiare? Peng kam qeveritarët, ata bën luftën, na armatosën dhe vram njëri tjetrin. Rëfimi nga burgu i Peqinit. Ishim 20 vjeçar dhe u vram si kaposh. Nuk e rikthej çështje në gjykat. Në faqet 12 dhe 13.
Denoncimet e Kogdhimas, Tahiri Veliaj, princa rival të rilindjes për pasardhës të Ramës. Mariel Murati, drejtori i pashkollit Sarandës. Anduel Tahiraj, intriganti i vogël i Vlorës. Elbasani, qyteti më i varfër në Shqipëri, në faqet 4, 5, 6 dhe 7. Opinion, krim post mortum apo vrasje morale në faqen 8. Vendimi i gjykatës, hakmarrja për drejtësi e pafajshme, vëllezrit Shyti, Berisha do ta paguaj. Në faqet 14 dhe 15. Poligron Qelo, së mundjet në gjithse e bajamet, si mjekohen. Krimi në fjerë, vajza nuk ishte shtatzën, shoqe të rëfejnë debatin. Shkak i përplasjeve kërkesa për të ndërprerë lidhjen jashtë martesore, zburlohet të raporti i mjekësisë ligjore në faqen 14. Lëvizje në kryeministri. Terrorizmi dhe pastrimi i parave, mbledhje urgjente të ministrave në faqet 10 dhe 11. Do të ecim me gazetën Koha Jon. Kogdhima, Partia Socialiste e Ramës, qeveriset si band kriminale. Samir Tahiri dhe Erjon Veliaj janë dy princat e rilindjes që e kanë marrë peng Partinë Socialiste të Tiranës. Ata ndërron që të bëhen pasardhës të kryetarit të madh në faqen 3. Ministri Vasili, bordi operacionit ndërkombëtar të monitorimit është politik, jo me ekspert, shkrim në faqen 2. Opinion, kjo është thjesht hipokrizi, nga Blendi Fevziu në faqen 14. Koment, gjotin për togat e zeza në faqen 14. Analizë, iku koha e përrallave në faqen 20. Forum,
Enverizmi dhe neoenverizmi në faqen 20. Aktiviteti, Rama dhe Veliaj prezantojnë projektin për ndërtimin e 170 shkollave të reja në Tiranë. Shkrim në faqen 16. Hetimi për çezin. Alma Hiçka kërkon arrestimin e Edmond Spahos, PD, avokatja e shefit, kalajthitur në faqen 6. Vendimi. Hakmarrja për drejtësi fiton pafajsin. Berisha, i liroj Rama. Reagojnë vëllezrit Laert dhe Orik Shyti. Berishën nuk do e falim kur, në faqe 8 dhe 9. Qëndrimi. Kodeli, Shqipëria dhe Kosova do të veprojnë bashkë ndaj çdo provokimi në faqen 11. Propozimi, Balla, gjyqtarët që nuk kanë kaluar vetingun, jo në listat e kandidatëve, shkrim në faqen 7. Kemi përfunduar me gazetën Koha Jon, do të ecim me gazetën Mapo. 17 akuza për grabitje dhe vrasje. Hakmarrja për drejtësi. Apeli i shpall të pafajshëm pas 21 vitesh. Ish kryeministri Sali Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama për pafajsin e 10 akuzuarve të një prej betejave më të gjata të drejtësisë shqiptare. Vëllezrit Shyti fajsuan Berishën për gjithçka ju ka ndodhur dhe than se ai do t'i paguante. Shkrim në faqen 3. Opozita, Basha në Kavaj e Vlorë, 18 shkurti, protesta më e madhe që ka parë Shqipëria. Kryetari i Partisë Demokratike ka patur dje takime me qytetarët në Kavaj e Vlorë, nga ku edhe ka bërë thirrje për bashkimin e madh popullor të 18 shkurtit në Tiranë. Nga kjo betej nuk kthehemi pa fitore. Nga kjo betej nuk kthehemi pa garantuar lirin e votës tuaj që zëri juaj të dëgjohet dhe asë një qytetar të mos jetë më i braktisur e i poshtruar. Shkrim në faqen 4. Opinion. Politike e kujtesës, qokat dhe premtimet. Koment. Qethja e sheshëve, nga Gëzim Zia. Zbulimet në nujore. Ndryshon historia e Korfuzit, tare Haga të na heqë dënimin.
Editorial nga Arjan Churi. Ndjesia e të ndjerëve duhet të jetë e pandashme në faqen 7. Krimi i pasionit. Femra braktiset edhe në vdekje. Nderim për autorët në faqen 2. Kogdima, Velia e Tahiri, princat në garë për pastardhës në Partinë Socialiste në faqen 4. Suplement me apo ekonomi, tregu i punës dhe profesionet më të kërkuara në Shqipëri. Ekonomi, taksa e krimit, Berzh, 6.5% e gjiros bruto në faqen 5. Do të ecim me gazetën Standard. Prestigjozja në Bruxelles, New Europe, dyshimet e lidhjeve me Sorosit Ramës dhe dyshes Lou Vlahutin. E çuditshme që dy ambasadorët e Bashkimit Evropian dhe SBA në Tiranë heshtin kur bie fjala për drogën, trafikimin dhe korrupsionin. Analiza faktike. Roli ku do gjendur i Soros në Shqipëri nga politika tek shoqëria civile e media. Tentakula edhe tek drejtësia. Shkrim në faqen 3. Kanabisi si fenomen, zbardhe të raporti i OKB. Shqipëria me përfitimet më të mëdha të drogës në botë në raport me GDP-në e vendit. Asnjë kompani s'shfaq preferencë. Dështojnë sërish Rama dhe Gjiknuri, askur do të bëhet pal në vjedhjen e arit të zi, në faqe 8-9. Opinion. Kiçon nuk e lëshojmë, por edhe musinen e përdorim sa herë që kemi nevojë, në faqen 12. Në Sarandë, Petro Koçi shfaqet në krah të ish-ministrit komunist, PD. Rama provokoi sërish, në faqen 2. Basha në Kavaj, 18 shkurti, protesta më e madhe që ka pasur Shqipëria në 27 vite, shkrim në faqen 2. Çështja Çez. Avokatja e shtetit kërkon arrestimin e Spahos, PD kallëzim penal, frik nga hetimi në faqen 4. Situata ekonomike, falimentojnë bizneset, arrin në 106.439 numri atyre të mbyllur. Krimi në familje, djali lyen me benzin dhe i vë flakën nënës, 28 vjeçari qëllon me thik të vëllajin, në faqen 6. Grabitja në Rinas, dalin detajet të reja, thasët nuk kishin vetëm euro, por edhe valutat të tjera, shkrim në faqen 5. Ditë qëndres, greva uris dhe banorët që nuk gënjehen më nga shteti. Kemi përfunduar me gazetën Standard, do të ecim me shqiptarja.com. Plani LSI, lista paraprake e kandidatëve sipas qarqeve.
Kandidaturat dhe surprizat e zonave. Kryetari Meta i pavendosur mes Tiranës, Beratit dhe Durrësit. Shkrim në faqen 6. Lidhja me sigurimin. Verifikim kandidatëve për organet e vetjengut. Aplikantët që kanë shërbyer në organet e diktaturës do të kualifikohen. Incident në Kavaj. Përmendi Roshin, dhunohet nga njerëzit e Bashës. Militanti i Partisë Demokratike rrihet në sy të kryetarit të opozitës pasi mbrojti Elvis Roshin. Shkrim në faqe 9. Vendimi surprizë i gjykatës së apelit pa fajësi për hakmarrjen për drejtësi. Ndizet debati pas vendimit. Basha, i diktuar nga Rama, Berisha. Vëllezërit Qyti, akuza nga Berisha, ka për të paguar. Gjyqtarët që dhanë pa fajësi u caktuan nga KLD-ja në 2016. Punimet tek tora veneciane. Dako, gati ta devijojmë projektin në faqen 12 dhe 13. Vasili rezerva për bordin e UNM, mekanizëm ekstra kushtetues në faqen 8. Autokompania shqiptare, si u projektua dhe prodhua në 81 në Durrës, në faqe 18 dhe 19. Gjirokastër, zbulohen projektet e Posellit, ndërtoj shtëpinë e Kokalarit, në faqe 17. Kemi përfunduar me gazetën shqiptarja.com, do të ecim me gazetën Ballkan. Lehtësi për pronarët, objektet shtetërore do të blihen me bono. Projekt ligji, pronarët e trualit do të gëzojnë të drejtën e parablerjes. Shtyhet përdorimi i bonove të privatizimit deri në vitin 2018, shkrim në faqen 7. Sa fiton shteti dhe sa qytetarët? Shtyhet afati rivlerësimit të pasurisë. Hapat për rivlerësimin me taks 2% të vlerës deri më 31 maj.
Draft i ri, ish presidentët me shtëpi falas e pension shtesë për jetë, shkrim në faqen 2. Deklaratat, Partia Socialiste, jo deputet për veting, PD, 18 shkurt, protesta më e madhe që ka parë Shqipëria në faqet 3 dhe 4. Miratohet ligji për pronësin industriale, shkrim në faqen 6. Mbrojtja e fëmijëve, ndryshimet në ligjin e ri. Bashkia Tiranë, 12.880 kërkesa për strehim, dosjet që janë në pritje të marrjes së banesës. Këshilla mjekësore, kolesteroli dhe presioni lart i gjakut tani mund të kurohen lehtësisht në faqen 14. Amnistia fiskale. Si do të zbatohet falja për kontributet e pensioneve? Qeveria pritet të miratojë në mbledhjen e kësaj jave nismën e paralajmëruar, shkrim në faqen 6. Lista ishte për ndjekurit që nuk kanë marrë asnjë këst dhe kanë gati parat në faqen 12. Opinione nga Behar Gjoka, pushteti i fjalës dhe fjala e pushtetit. Nga Ornella Memushi. Kur imoraliteti mbyt shoqërinë dhe shkatëron ekonominë. Shkrime në faqen 10. Do të ecim me gazetën Telegraf. Qeveria rilindjes po dhe heqë si një band. Kreu i lëvizjes zgjidhja, ko që kokdhima mbledh qindra socialist në teatrin Skampa duke hedhur akuzat të forta ndaj Ramës dhe ministrave të ti. Shpartalimi i Partisë Socialiste në Tiranë, intriga dyshja Rama Ruçi, asamblea kombëtare dhe pse institucionet shtetërore po trajtohen si çiftligje, ndërsa socialistët e ndershëm duhen vetëm për vota, shkrim në faqen 5. Mësimet që ofron Rumania. Analizë nga ish drejtori i VOAS Frank Shkreli. Drita që po depërton tej për tej korrupsionit, qoftë në Rumani, Shqipëri apo Kosovë, duhet të vazhdojë me protesta paqësore, shkrim në faqen 10. Zyra antikorrupsion e kryeministrisë. Ekspertët mësyn në zyrat e AKU-s. Do të hapen letrat për 9 zullume. Emërimet nepotike me diploma falco. Dosja e gjobave të zhdukura.
evazioni fiskal dhe regjistri kufirit në faqen 6. Ministria e Shëndetësisë, tender 800 milion për badanijet e maternitetit të Sarandës. Bashkia e Divjakës 320 milion për karburante si kur ka flot avionesh në faqen 7. Rëfen Bernard Zotaj, Beqir Balluku, komandant i brigadave sulmues dhe ministri i mbrojtjes popullore, rikthim në figurën e tij në rastin e 100 vjetorit të lindjes në faqet 18 dhe 19. Kryebashkiaku Veliaj, Tiranës do të shtojmë edhe 20 shkolla të tjera. Përshëndet ministra Nikola në faqen 4. New Europe, Bashorti Vllautin, pjesë e bordit të Soros në Bosnjë dhe lidhjet e saj me politikën e Tiranës, shkrim në faqen 3. Divizionin dhe institucioneve, Janullato synon kontrollin e mësimit fetar në shkolla, kërkon regjistrimin e besimit të nxënësve në faqen 4. Opinion dhe koment, të mendojmë si kom, të veprojmë si popull, nga Zamira Çavo. Nga Klevi Pojani, vota e 18 qershorit kundër arrogancës në faqen 11. Ecim me gazetën sot. Plas bomba tjetër në kuvend, emrat e 5 deputetëve me precedent penal në zyrën e Ilir Metës, në list edhe 2 kryebashkiak në faqet 2 dhe 3. PS, PDU dhe PD me deputet me të ndaluar kriminal, prokuroria kurorëzon emrat në kuvend. Prokuroria thellon hetimet për Alfred Pezën, i kërkon kuvendit të dhënat për pagën e deputetit. Spartak Gjela, ndërkomtarët kanë zbuluar mbi 300 milion euro të fshehura nga politikanët jashtë vendit, ja sa para humbën në bankat e Qipros, shkrim në faqen 5. Mbërritje e 250 autoblindave nga SBA. Donat Lu, takim kok më kok me Ramon, Tahirin, Bushatin dhe Kodheli në faqen 10. Petrit Vasili, bordi ONM bjendesh me kushtetutën, Soros asistoj për reformën në drejtësi. Vendimin për koalicionin do e marrë konventa e LSI, shkrim në faqen 4.
Ruçi udhëzon deputetët, mos bini prej provokimeve të kundërshtarve, flisni për reformat dhe ignoroni kritikat, shkrim në faqen 7. Deputetët socialist i përgjigjen LSI, posti i kryeministrit takon Partinë Socialiste. Nuk i lutemi askujt për koalicionin e 18 qershorit, shkrim në faqen 8. PSLSI përplase në kuvend për rivlerësimin e pasurive, socialistët rrëzojnë propozimin e aleatit, miratohet ndryshimi i afateve në faqe 9. Koment dhe analizë nga Koço Kokdima. Velia dhe Tahiri luft për të përzën Ramun nga Partia Socialiste. Nga ishme të zane, mos ndëshkimi i genocidit të grekë dhe hebrejt. Ecim me gazetën Dita. Për Lulin, Kavajën dhe Nik Gjonin. Në Kavaj si i fort, çfarë dëshmojnë grushtat e shoqëruesve të kreut të PD-s mbi Nik Gjonin dje në ish bastionin e PD-s? Detajet e një incidenti dhe mësimet që dalin prej ti për kryetarucin që flet kundër të fortove dhe sillet vetë si i till në faqe 2 dhe 3. Tre datat për provimet e lirimit. Njoftimi mas, datat në qershor për provimet e gjuhës Suhua, gjuhës Shqipe dhe matematikës në faqen 18. Idajet Beqiri, kush është njeri u i Berishës në listën e vetingut? Intervist në faqen 8. Pikët e 279 kandidatëve në mjekësi. Specializimet, tabela me pikët e fituar nga intervista, si del rezultati final për çdo garues në faqen 19. Intervist Genti Beko, ish aktori portokallis, ikën nga Shqipëria mbushur me badakçinj, nuk bën njëri hajër me ndershmëri, në faqen 12. Në brendësi nga Arben Duka, arsyeja pse Shon Valentini është një gabim. Replika, Ardian Vehbiu nuk mbrohet kështu dritroa golli, kur qanë dhe qesh poeti. E cime informacione sportive, ndalemi tek Sport Express. Rikthehet paqja te Vllaznia. Deklarata e fortë e Cungut në fundjavë ka dhënë lëvizje dhe kryebashkiaken Ademi, që ka qetësuar trajnerin dhe drejtuesit, si dhe duke garantuar mbështetje totale. Shkrim në faqen 7. Kombëtarja, Spanja, propozim për të na çuar në Afrikë në faqen 11. Debutimi, Shkëmbi nis karrierën e trajnerit të Shqipëria u 17. Në faqen 11. Superliga, Partizani Tirana, derbi paralizon qytetin, orari mbetet në ajër. Kuksi, probleme para kupës, Pej Çemini në dyshim. Intervista, Dervishi, Partizani favorit, derbit i duen tifozët. Skënderbeu, Orelesi me Orex, ky viti i duhur për dy trofe. Flamurtari, izolim para beslidhjes, zeqiri i kën zyrtarisht. Kategoria parë, zhgënjen mbyllisi, lushnja i tregon pse është kryesuese. Speciale, tërbuni i pugës, një vit pasikjes nga elita në faqen 10. Liga e kampionëve, Paris Saint-Germain kundër Maktit Barça, Emery shpreson të surpriza në faqen 13. Itali, Suso mban gjallë Milanin, Strakosha titular të Lazio. Angli, City kalon në Bournemouth, tashmë është i dyti, në faqen 20. Eci me Panorama Sport. Bashkia shmang për çarjet, Vllaznia blindon Cungun, ndërhyn krye bashkjakja, trajneri Shkodran rinisi qetë stërvitjen me skuadrën. Voltana Ademi konfirmon planin e shitjes e aksioneve. Gati janë kandi, shkrim në faqen 7.
Replika e trajnerit, jo sa i përgjigjet kolës, nuk e jap dorëheqjen nga Tirana në faqen 2. Presidenti i FSHF, Duka triblon aleancat, kemi kampionat të bukur. Në kryetari, etika e dorëzuar, Birçe, vështirë të dënoshme opinione. Dështon hakmarja e ballqiotëve, Beratasit marrin 3 pikë me vuajtje. Lushnja shtang Bylisin, fiton Tomori në faqe 10 dhe 11. Zbardhet plani, Spanjë-Shqipëri mund të luhet në Afrikë në faqen 12. Gossip, Napoli hysajt, seks falas po fituan Championsin. Sot ndeshja, Paris Saint-Germain-Barça, dueli që vlen 1.3 miliard euro. Gjermani, Bayern ndalet në klane, ja pra paskenat. Barazim me Lazion, Perles Uosos, Milan e acaron Strakoshën. Angli, Manchester City nuk gabon, i afrohet kreut të Chelsea në faqen 20. Të nderuar shikues, këtu kemi përfunduar. Ju falenderojmë për vëmendjen. Bashkë, miropafshim.